Erdhe takimi jonë i radhës me cilin e mision bashki përgjigje me pyetjeve tuaja. Sonte me ne në studi është hoxha jonë i nderuar Alaudin Abazi. Selamu alaikum, hoqë dhe mirëse erdhe. Aleikum, selam, mirëse i gjej. Atër, hoqë, pëhet i ja, aparësh kjo, thot një të rishikues, kam dhe gjuhar për i disave që mëshlimanet japin kredi i pakamat feq për shërbime që i bëjnë, thot, duhet të i dhanë pas euro. Pas ta i thot, kam frikë që në mos dëshira ose tendenca për të i kur një harami, po në shpije në një haram tjetër. A është problem kjo, apo jo në qofë se e dhem një farë loj paradhenja, do të thaja kështu, Aka ka të keqe këto apo jo. Bismillahirrahmanirrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun e larsuar dhe i dërgojmë salavatet dhe selame pejgamberit e ti Muhammedit, lavdrimi dhe paqe të shofrim bitë, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e ti dhe odhëzohen me odhëzimin e ti deri në ditën e gjykimit. Uh, është e vërtet uh, për këtë fakt se ekziston do thot një ndoshta nuk jemi edhe duke i bër do thot një reklam uh, por ekziston do thot një institucion do thot uh, mikrofinanciar në Kosovë uh, duket e ka emrin Start i cili ofron do thot uh, kredi të këtilla në shuma të ndryshme në këtë formë, do thotë, nuk ka llogaritje kamatare, do thotë për bursiun, do thotë që ti kthej ato me kamat, mirë po kur bëhet kontrata e e dhe një marrje se huas, do thot mirë do thot një shumë e parave, 50 euro apo 60 si e, do thot e, harxime administrative me anë të cilas me me të cilës shumë do thot kjo kjo institucion do thotë e mirëmban veten, pag, paguën do thotë punëtorët e kështu me radhë. Kjo shumë e cila merret nuk është shumë do thotë e cila llogaritet si kamat, përqindje kamatare. Por është do thotë një shumë e cila paguhet si shërbime cilat e, kryhen do thotë në atë institucion do thotë për të mbarvajtur do thotë organizimi dhe administrimi i atij institucioni. Prandaj në rastin konkret do thotë kjo nuk është ndaluar dhe ndalesa do thotë e cila përmendet do thotë në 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 çështjen e, e marrja dhënjes së huas është marrja apo dhënja e kamatis në përqindje. Për shembull nëse dikush jep hua 1000 euro, dhe kur ato të kthehen qoftë thot me këste apo për një herë pas një viti që ato të kthehen të themi 1100 euro apo më pak apo më shumë dhe kjo përqindje do thot kjo marrveshje në këtë fond në nën kupton se ajo 100 euro e cila po jepet shtesë është do thot përqindje kamatare dhe kjo është do thot ajo e ndaluara por nëse besimtari apo njeriu do thot merr një hua nga një institucion dhe nga ajo marrë e huas kuptohet se nuk merr do thot nuk ka marrveshje se do të ta bëj pagesën do thot me me përqindje kamatare mirë po e, kuptohet se ai për ta e, do ai insucient për të ekzistuar për të qenë funksional dhe për të për të pasur mundësinë të paguaj do thot punëtorët administrativ që e udhëheqin punën duhet të mbi, me diçka dhe ajo mbi bëhet do thot duke i paguar do thot ato shpenzime do thot administrative secili klient i cili e bën do thotë ka punë do thotë me atë institucion atër kjo është e lejuar dhe kjo është në një formë do thotë sikurse pagesë e shërbimeve dhe në kët nuk ka tkese prandaj edhe një herë them do thotë shumë qartë se kjo formë e funksionalizimit e këtij të këti institucioni do thot mikrofinanciar i cili jep hua do thot në shuma të ndryshme mirë po në gjatë marveshjeve e, e, e bënd do thot apo e ka obligim klienti apo hua marësi të paguj një shumë të saktuar do thot të prerë që nuk ka lidhje do thot me me shumën e, e marr hua mirë po ato i pagun si, si shpenzime administrative, atër në rastin konkret dhe thot nuk ka kur farë ndalese dhe leo dhe thot marja e, e, e borqit të këtil. Zotë e dhe më smiri. Allah ju shpërblev pyet ja radhës, është kjo thot një të rishikua se a është më katë hojë gjinderuar në qofë se Kuranin e nuk e lexojmë rradh, por Ashtu uh, kaptinat të ndryshme Që të thotë, jo si që janë të renditura Por ato që uh, me interesojnë mua Dhe ato që uh, mund t'i di Ose më pëlqenj t'i lezoj uh, Duhat të them, thotë, disa kaptinat t'i lezoj Pa i lezuar Dhe pra t'i le fund pasi t'i kem lezuar ato që dëshiroj <coughs> është një fushë e veçantë do thot në në islam do thot them një shkencë e veçantë e cila quhet shkenca ulumul Qur'an shkenca e, e do më von lëmia e shkencave të Kuranit dhe në këtë lëmi do thot shpjegojnë disa aspekte që kanë të bëjnë me Kuranin në përgjithësi ajete të cilat kanë zbritur në kohën kur kanë zbritur pastaj klasifikimi i ajeteve në bazë të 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 atyre kur kanë zbritur në Mekë dhe atyre kur kanë zbritur në Medinë e kështu me radhë. E mbranda kësaj lëmie është edhe një problematik e cila shtjellohet në në këtë në këtë shkencë, ajo është se radhitja e surëve që është bërë në Kur'an, në këtë formë si tani ne e kemi, duke fillu prej Fatihas, pastaj surja Bekare, pastaj surja Ale Imran, e kështu me radhë, do të të radhitura në, në, në Kur'an, është shërim se a, a është kjo, kjo dhe të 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 e ashtu siç ka caktuar Zoti i dashur në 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 qiellin e lartë dhe ka caktuar se secila sure ta ket vendin e caktuar do thotë në radhitje, apo kjo kjo radhitje është bërë në bazë të do thotë ijtihadit të shokëve të pejgamberit lavdrim dhe paqja qofshin mbi të kur ata e kanë tubu do thotë Kur'ani në një libër, do thotë të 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 ndaras do thotë veçanë Uh, për faktin se neve duhet ta dim se Kurani kur ka zbritur nuk është shënuar më njëherë në një libër do thotë të, të veçantë. Mirë po ajo është shkruar në përfleta të ndryshme, madje edhe në për lëkura të deveve, në për gurë e kështu me radhë, për faktin se atëherë nuk ka pasur dhe thot të fleta të kësaj natyre që të të botë në një vend. Mirë po e veçanta që duhet përmenim se a kuran fillimisht dhe thot është ngulitur dhe është shkruar në zemrat e besimtarëve musliman dhe ka pas me qindra e mija njerëz dhe thot që me njëherë si ka zbrit një pies e Kur'anit apo pies të ajeteve, ato me njëherë janë bajtur men për mensh dhe ato janë regjistru dhe thot në zemrat e besimtarëve musliman. E, tash, në këtë e, problematik, a është radhitja e do të thon bazë asaj se si ka caktuar Zoti i Madhreshëm apo është radhitje në bazë të formës se si janë pajtuar sahabët ta ta bëjnë do thotë radhitjen është temë do thotë diskutimit tek ulemat të ulema, do thotë e shkencave të Kuranit në përgjithësi dhe themin se e saktë është se kjo radhitje disa prej prej sureve është bërë do thonë bazë asaj si, si, e ka caktuar Zoti i Madhreshëm, mirë po disa radhitje nuk ka qenë do thonë strikte, ashtu do më nuk nuk është përcaktuar dhe sahabët e kanë radhitur në bazë do thotë se si se si janë pajtu ata në bazë do thotë të zbritjeve të, të ajeteve se si kanë zbritur ato. Dhe nga ky vlerësim, vjen do thot edhe sqarimi i asaj se a duhet do thot të lexohet kur neve lexojm Kur'anin dhe bëjm do thot hatme a duhet të lexojm ato sure radhazi apo na lejohet neve që ta tejkalojm një sure ta lexojm një sure përpara pastaj të kthehemi asaj do thot nga vështrimi i sam në kët nuk ka të keqe do thot i lejohet besimtarit për shembull të lexojë një sure maheret pastaj ta tikthehet dhe ta lexojë do thot surën që e ka lënë më vonë në këtë nuk ka të keqe. Mirë po nëse besimtari e bën hat me Kur'anin dhe dëshiron të thotë të vazhdoj në këtë në këtë tradit, ndoshta e drejta është që mos ti të kaloj këto për faktin se ka mundësi të thotë të harroj ndonjë sure apo ë pastaj edhe arsyeja tjetër ka mundësi do të thotë ndoshta edhe edhe në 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 këtë radhitje do thotë të, të harroj diçka prej ajeteve prej sureve e kështu me radhë Edhe prandaj, ndoshta e drejta është që ti shkoj rand. Mirë po si si veprim në të nëse besimtari e ka shumë për çeft, ndoshta e don shumë një sure se ndonjë në, për se gjitha këto janë fjalë e Zotit të Madhërisëm, mirë pa disa ngjarje apo disa ajete të cilat cekën në, në, disa sure të caktuara, besimtari në, në disa besimtarë ndoshta ndikohen më shumë se sa disa ajete tjera e kështu me radhë dhe aty i lejo do të thotë ti lexoj ato më shpesh apo ti përsëris më shpesh dhe në këtë inshallah nuk ka gjithë keqe. Zotë e di më smiri. Allah ju shpërblef, për e tja radhës kjo, qka do të, të të shia po suni dhe a ka në islam këso dalime shia dhe suni? Shia në gjuhën arabe është një term që përdorët shia që nëse përkëthim në gjuhën shqipe do të të dikush do mund që e pasën dikë. Dhe, dhe këtu është përqëllim shia të ali do të të e aliut, shia. radiallahu ta'ala anhu. Do thotë kjo është domon terminologjik esencën e kanë nga ka kjo. Kurse sunni e, ka bazën prej ehlus sunetit që fjala sunet do thotë në gjuhën arabe nëse përkthejm përkthejm është rrugë dhe është për qëllim rruga e pejgamberit tonë Muhamedit Lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të. Pra kjo është terminologjik në mund kuptim terminologjik i të dy këtyre frazave apo termeve që pyeten, domethënë janë e, është ngritur pyetja nga ky e, shikues. Uh, kurse uh, ka dallime themi se këto uh, me kalimin e kohës do thotë uh, në historinë islame ka ndodhur do thotë fitne të ndryshme, sprova të ndryshme dhe përçarje në mesin e muslimanëve dhe kjo ka shkaktuar do thotë që ekzistojnë edhe devijime në kuptimin e fesë, në praktikë. Dhe disa njerëz prej pjesëtarve, pjesëtarve do thotë të fesë islame si rjedhoi rjedhoi e disa ngjarjeve historike, të cilat kanë ndodhur pas vdekjes së Muhamedit, lavdërimit dhe pas çofshni mbi të, dhe nga pamundësia do thotë ta kuptojnë qartë se çfarë realisht ka ndodhur. Pra, është çfarë do thotë disa 10ra vite apo qindra vite pas pas atyr ndodhive, kanë filluar do thotë të japin gjykime dhe vlerësime në ato ngjarje që kanë ndodhur do thotë në në mes të sahabeve pas vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj prandaj edhe kjo ka shkaktuar që të lindë do të thotë një ide që kanë thonë se e, e, pas vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë e drejtë që Ebu Bekri ta marr do të thotë udhëheqjen e muslimanëve, por e drejtë ka qenë Aliu radiallahu ta'ala anhu ta anëhu, marr do të thotë këtë udhëheqje. Edhe kështu Dis këta pjesëtar janë njohur me këtë terminologji Shi'atu Ali në kuptimin se si janë pasues të Aliut me një fjalë do thotë janë kanë qenë ata të cilët kanë pretendu se pas vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë është dash të jetë udhëhes i muslimanëve Aliu e jo Ebu Bekri, pastaj Omeri, pastaj Uthmani edhe në fund do thotë të vi dhafat Aliu radiallahu taala anhu dhe ky mos pajtim nuk ka qenë do thot mos pajtik në kuptimin politik e ndodhive që ka ndodhë. Mirë po me kalimin e kohës ka, ka eskalu do thot bot kuptimi i kësaj këti pretendimi dheri në, në, në rastin që këta do thot pasuës të aliut, do thot këta shijat do thotë që ti akuzojnë Ebu Bekrin, Omerin, Othmanin dhe shumicën e sahabëve, mos të thënë të gjithë sahabët, të gjithë shokët e Muhamedit, lavdrimin dhe paqja qofshin mbi të, se kanë dezertu me një fjalë do thotë kanë dalë prej fesë pas vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi sellem, për faktin se nuk e kanë leju do thotë që Aliu radiallahu taala anhu të jetë do thotë udhëhesi pas vdekjes së Muhamedit lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të. Do thotë i akuzojnë shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me dezertim, me e, daljen nga feja. Dhe kjo është një akuzë e rënd që nuk është e, e drejt, drejtë, do thotë që që të të ta ta bërë, do thot, ata, mirë po fatkesish kjo i ka shkaktuar ata që edhe disa mësime, do thot, të devijojnë nga e sakta dhe kështu do thot, kanë kalu edhe në ekstremin, saqë e kanë konsideru Aliun radiallahu ta'ala anhu si një njerëz të pagabuar që dhe i kanë vënë disa epitete dhe disa karakteristika që neve muslimanëve këto karakteristika nuk i ja kemi dhënë as Muhamedit lavdrimi dhe që qofshin mbi të, e as më pak ti japim do thot njerëz më të thjesht, sikurse që ka qenë Aliu radiallahu ta'ala anhu edhe, dhe do thot pas asve të tij. Dhe ky eskalim dhe kjo kjo formë e botkuptimit që ka ekzistuar tek ta është bërë që ata të të, të dalin nga feja islame, është fjala do thot me disa mësime dhe me disa pretendime dhe i ka bër do thot që ata të konsideron sekt dhe prandaj edhe sot në botë ekzistojnë njerëz që pasojnë do thot këtë metodologji të perceptimit të fesë se e, e, islami do thot e, në atë moment kur ka vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka devijuar dhe a e saktë ka qenë do thot ashtu siç ata pretendojnë se Aliu është dashur të jetë udhëhes i muslimanëve dhe atë është dashur ta pasojnë muslimanët pas vdekjes së Muhamedit lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të. Mirë po kjo nuk është e drejtë. Ne vetë themi se është e vërtetë se pas vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kanë ekzistuar apo kanë ngjarë disa ndodhi edhe mos pajtime në mes të sahabëve jo në udhëhesjen e e e, e musliman me pasdike se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për faktin se Ebu Bekri ardhë u dekesë, biti, me njëherë ka ardhur udhës i muslimanëve pasdikes së Muhamedit lavdrim dhe paqe qofshin mbi të me ijmat të muslimanëve me unanimitet të muslimanëve madje edhe vet Aliu radiallahu ta alanhu ka thënë nga ata është që është pajtu në këtë përziëdhje dhe ka qenë një nga antarët që Ebu Bekri e ka këshillu është këshillu me të kur ka pas nevojë do thot për udhëhesin e shtetit. Pastaj edhe pas dekës së Bubekrit, ardha e Omerit radhiyallahu ta'alanhu ka qenë e njëjtë, pastaj edhe pas dekës së Omer e Othmanit radhiyallahu ta'alanhu ka qenë e njëjtë, por e, e, do thot turbullira ka ndodhur Të këta njerëzit të cilët kanë arë generata më të vëndshme dhe kanë supozu në disa në dhe kanë fillu do të të akuzojnë do të këta sehabet të nderuar që janë do të njerëzit më të afer të sallallahu Sagallalizm dhe muslimanit më të mirë pas Muhammedi të ladrimi dhe pas që që është të akuzojnë me disa akuza që janë detyru do të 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 supozojnë me disa supozime që i i kanë i kanë kan bërë do thotë që dalin nga e vërteta islame dhe të formohen si sekt dhe ky është do thotë sekti i shijave që pasuesve të Aliut, që në fakt nuk janë pasues të Aliut, janë por janë pasues të disa pretendimeve që i kanë bërë njerëzit pas disa gjenerata pas vdekjes së këtyre sahabëve në përgjithësi. Kurse Sunni jemi ne, Në thatë el suneti, në thatë pasuesit e sunetit, për faktin se neve pranojmë Kur'anin si libër të Allahut të Madhërisht, pastaj pranojmë do that rrugën e Muhamedit sallallahu alejsëm si rrugë të vetme dhe gjithashtu pranojmë do that se shokët e Muhamedit sallallahu alejsëm kanë jo mundu pas dekës së Muhamedit sallallahu alejsëm ta përhapin këtë fen në tërë botën, por nuk kanë qenë njerëz të pagabuar në përgjithësi ka pas njerëz do thot që kanë qenë prej tyre mëkatar, ka pas prej tyre që kanë bër gabime, por ata janë njerëz sikur se ne, mirëpo shumë më të vlefshëm dhe shumë më besimtar sikur se ne dhe neve i besojmë në ato në atë mënyrë dhe ndodhjet dhe ngjarjet historike nuk i bëjmë nuk i bëjmë ne baza të fesë dhe në bitat të ndërtojmë dispozita dhe regula dhe të përligjim gjëra ashtu që shkë qysh kanë vepru dhe thot shijat në, në, në me fen e tyre. Zote edhe më smiri. Allah ju shpërblef në nërko pyet i aradhës e nga njëta të le shikua se është kjo. Ashtë më ka thot i vizitoj të afermi e nanës, afer por edhe të pabajit, e ditur që ata vashtimisht me flasin keqë për fen time. Uh, është problematike të japim përgjigje të prerë në këtë. Themi nuk është apo nuk lejohet ty të vizitoni do thotë të afërmit e babës apo të nënës, apo themin kundërtën, ju جسësi duhet të vizitoni atë, uh, uh, për arsye se kjo për ta vlerësuar do thot një një uh, një gjykim në lidhje me atë se çfarë duhet ju të veproni, duhet ta kemi parasysh se më së pari do thotë karakterin e juaj. Për arsye se neve duhet ta dim se besimtari në përgjësi, qoftë në rethin familjar, qoftë në shëqri, qoftë me farefisin, ka mundësi të, të balovacot me kundërshti në lidhje me islamin dhe praktikim në fesë në përgjësi. Dhe kjo kundërshti nuk është në thotë gjithmon negative për muslimanin, për faktin se kjo kundërshti mund të, të, mund të japë frytin e shumë aspekteve pozitive. Aspekti, njën nga këto aspekte pozitive është ajo se vetë besimtarin e bën imun nështë nga këto sulme të cilat ndoshta mund t'i vënë do thot në nëse njerëzit do thot provokojnë apo njerëzit ngrisin pyetje të hutueshme apo të debatueshme dhe ky detyrohet që të kthehet do thot me fenë e tij të lexoj libra më shumë dhe të mësoj ato më qartë, kështu që të mobilizohet do thot karshi këtyre sulmeve që ndoshta ballafaqohet me të do thot në përditshmërinë e, e tij apo të saj. Prandaj, themi ndoshta vizita juaj të këta të afërm mund të reflektej dhe thot me këtë pozitivitet, që ju të shkoni në atë familje dhe ata të ngrisin debate dhe të polemizojnë me ju, që ndoshta në disa aspekte ju nuk keni një hurit mjaftushme, mirë po kjo ju nëzit juve, që kur të kthejnë në shtepin juaj, të leczoni ato aspekte që atën ju nëzisin juve dhe të imsoni ashtu si është më së miri, pastaj kur të takoheni, në rastin tjetër që ju të polemizoni qartë me argumente të drejt për drejta dhe të mundeni dhe të të arini dhe të të depyrtoni dhe thot, që ti ti e thënë do thot ato argumente që ndoshta në shiqim të parë i, i ngrisin ata njerëz, por në fakt ato nuk kanë nuk janë do thot argumente dhe nuk kanë kurfar mbështetje në to. Prandaj themi kjo mvarret pe karakterit të tuaj. Por nëse juve e shehni veten shumë të dobët, dhe e shihni veten se ndikoheni shumë nga këto vezvese apo nga këto dyshime që ata i ngrisin, atëherë mundoheni sa më pak që të vizitoni atë ata, nuk them ti ndërpreni krejtësisht për arsye se Allah i Madhëreshëm na thirr në mbajtjen e lidhjeve farefisnore, por mundoni do thotë të jenë të rralla këto vizita, po edhe nëse i vizitoni do thotë mos futeni në këto debate, por e, edhe nëse futeni që të mundoni të sillni me vete ndonjë libër apo ndonjë CD apo ligjerat, ndonjë ligjërat ndonjë hoxhe që tua shpërndani dhe, dhe thoni se kjo është ajo çka çfarë un pasoj dhe nuk keni nevojë do thotë që diskutoni me mua ja këtu i keni do thotë këto mësime islame dhe lexoni këto e, apo dëgjoni këto pastaj bisedoni rreth atyre zoti më i mëshmirë Atëherë do t'i përgjigjemi edhe një pyetje para shkputjes që do të bëjmë vërtet jemi duke vënë re që kemi shumë pyetje e shpresoj të arrijmë të lexojmë deri në përmbyllje të këtij emisioni pyetja radhës është kjo thot një teleshikues si ka mundësi që njeriu të dalë shpirti gjatë natës ndërsa të rrahurat të zemrës nuk i ndalen ndërkohë diet se trupi nuk mund të funksionoj pa shpirtin pyetja është pak e paqartë do thot çfarë është përsellim do thot dhe, po mirë po unë mendoj se ky lexues ka dëgju diçka rreth gjumit kur njeriu do thot kur flan se Zoti i Madhreshëm do thot e ngrit shpirtin nga ai njeriu dhe nuk e ka qartë se si ka mundsi do thot që të shpirti të ngrihet lart edhe ai njeriu prap të vazhdoi do thot të merr frym edhe ti rrah zemra e kështu me radh derisa po ndodh ka do thot kjo ndarje në mes të trupit dhe shpirtit un fillimisht them se çështja e shpirtit është një çështje shumë e komplikuar, shumë komplekse për ta kuptoj njeri ju, edhe për këtë arsye edhe vetë Zoti i Madhërshën në Koranin famdarë thëtë, jesë elu në ka ani rruhë, Quli ruhu min emri rabbi, wa ma utitu min al ilmi illa kalila. Thot Allah i madhërishëm në këtë ajet, thot dhe të pyesin ty o Muhammed për shpirtin, atër thua ju atyre se shpirti është një qështje prej qështjeve të zotit madhërishëm. Një pun që ka të bëjtë dhe thot me, me zotin e madhërishëm, kurse juve, është qala dhe thot njerëzve, wa ma utitu min al ilmi illa kalila, nuk është dhën dituri, në dhën nga dituria egzistuese vetëm se pak. Do thot, e, me një fjalë, aftësia e njeriu, mendja e tij, logjika e tij, do thot e ka vështirë ta perceptoj ë ë apo çënjen e shpirtit se si është ai, se si funksionon, se si del, se si kthehet e kështu me radhë. Këto janë aspekte që për njeriu disa prej, prej që, këtyre çështjeve janë të panjohura. Edhe mu për këtë fakt neve e shohim edhe vetë shkencëtarët se kanë hulumtuar do thot shpirtin, jo vetëm nga këndvështrimi fetar, po edhe nga këndvështrimi psikologjik, vetë tek definimi i shpirtit ka mos pajtime. Dhe kjo është domosdoshmë si rezultat i perceptimeve të ndryshme që kanë njerëzit, edhe pa mundësi se kuptimi të qartë se vall çfarë është ky shpirt që e vën në funksion do thotë këtë trup dhe çfarë është ai i cili del nga trupi i njeriu dhe në atë moment do thotë realizohet vdekja. Pra kët duhet ta kemi parasysh se kët çështje dhe kuptimi i kësaj në tërësi është një gjë që njeriu nuk ka mundësi ta kuptojë qartë dhe në përgjithësi. Në anën tjetër, Zoti i Madhreshëm në Kur'anin famlar thotë: Allahu yatawaffa al-anfusa hina mawtaha wallati lam tamut fi manamiha wa yumsiku allati قضى عليه الموت عليها الموت ila الاخرى musamma, اجل fi ان la ذلك li لقوم يتفكرون Allahu i Madhreshëm në surën Az-Zumar thot në këtë ajet thot Zoti i Madhreshëm është ai i cili i merr shpirtrat kur ato të vdesin dhe kur ato janë në gjumë. Që nga ky ajet po kuptojmë Zoti i Madhreshëm e merr shpirtin në rastin do të e, e tërheq shpirtin në rastin kur ndodh vdekja, mirëpo edhe në rastin kur ndodh gjumi. <coughs> wa yumsiku allati qada alayha al-maut dhe kur ngriten këto thot zoti i madhreshëm e merr në kuptimin do thot nuk e kthen më e shpirtin aty i cili do thot i është caktuar vdekja me një fjalë vdes kurse aty personi i cili nuk i është caktuar vdekja i kthehet do thot kur zgjohet pe gjumi i kthehet prapë ky shpirt deri në momentin kur i është i, i është caktuar do thot e xheli rank. Na kë ajet po kuptojmë se Zoti i madhreshëm e tërheq shpirtin në dy raste. Kur ndodh do thot vdekja të edhe në rastin kur ndodh do thot gjumi. Në rastin kur ndodh gjumi, neve duhet ta kemi parasysh se nuk është e njëjtë tërheqja e shpirtit në momentin kur ndodh vdekja, edhe në moment kur ndodh gjumi. Pra arsyes se kur njeriu flan, është e vërtetë se e humb një lloj vetdije Mirë po, nuk është ajo ndarja në mes trupit dhe shpirtit që ndodhë gjatë gjumit, nuk është e njëjtë si kurse nda, ndarja e cila ndodhë në momenti kur e, ndodhë vdekja. Pra këto dy ndarja janë, nuk janë të njëjta. E si ndodhë, si është forma, njëra, si realizot këto, janë në pamunësi të njëriu të i kuptoj qartë. Ashtu që është nuk ka mundësi të kuptojmë se si ndodhë dhe të tërheqja e shpirtit Në thot gjatë vdekjes, ashtu nuk kemi mundësi se si ndodhë tërheqja e shpirtit nga trupi një riot gjatë gjumit. Pra ndaj neve ndalemi aty ku kemi një huri edhe themi se një huri tjera jënë në dijen e Zotit madhërishëm dhe ne nuk kemi aftësin të kuptojmë. Edhe është e qartë se një edhe, edhe pse është një krijes shumë e veçantë dhe një krijes që është mbi gjitha krijesat tjera, megjithatë dhe ka dallu Zoti i Madhërisht shumë me logjikën e mendjen, megjithatë edhe mendja logjika e ka atë kufizimin, nuk ka mundësi të gjitha gjërat ti kuptoj qartë ashtu siç duhet. Zoti i dhe më smirë. Po atëherë ne po shkputemi për pak çast të hoxhë, rikthehemi për të vazhduar me pyetjet e radhës. Të ndërruar të lëshkuat, vazhdojnë edhe me te i shosherimin me emisionin duke kërkuar përgjigjen. Oh! Selamu alaikum të ndëruar të lëshikuës, e rikëthejmë i sarish në studio, hoqë i ndëruar si që dhe potencova më lartë, shpresoj të arim të dalim në fund gjitha pyëtjeve që i kemi, ato vërtet janë të shumëta, për këtë duat të, dua të i falim ndëroj të lëshikuësit që ko pas koha në shkruajnë. Ju falim edhe juve që vazhdojnë të jeni pjesë e këti emisionit, duke në adhëm përgjigje. pyetja e radhës është kjo. Si mundet thotë që njëri u me njëherë pas vdekjes, ta shikoj shpirtin pas t'i dela kur dhjetë se në trup më asë nuk funksionon si duket ky është i njëjti shikues, do thotë i cili e bën këtë pyetje, për faktin se ndoshta lidhen lidhe, do thotë me me shpirtin. <clears throat> si do të themi se ndoshta ky shikues e ka për qëllim një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të sin e shenan ibn Maje, thotë i dërguar i Allahut lavdërimi dhe paqja qofshin mbi të, se kur të vdes njeriu thotë, atëherë mbyll janë i sytë, Mbyll janë i syt për arsye se syri e përcjell do thot daljen e shpirtit. Dhe do thot kur del shpirti atë e përcjellin do thot syt. Kështu është do thot ajeti. Kështu është hadithi. E ndoshta ë do thot ngritja pyetjes është se si ka mundësi që syri ta përcjell shpirtin kur në atë moment që tërhiqet do thot shpirtin nga nga trupi, atëre çdo gjë do thot e hum funksion funksionin. Atëre themi se këtu është për qëllim do thot kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot se kur del shpirti dhe ngrihet lart, atëre syri e përcjell atë është momenti gjatë daljes së shpirtit. Dhe ky moment nuk është një moment i shkurt sekond, mund të zgjat pa pak më gjat, mund të varësisht do thot prej prej urtësisë e Zotit mëadhëreshëm. Dhe qëllimi i hadithit është kjo, se në gjatë momentit kur del trupi, kur del shpirti nga trupi, atëh syri e e përcjell e shikon atë dhe aty mbesin syrit edhe ndodh vdekja. Kjo është do thot për qëllim. Dhe nuk është për qëllim do thot se syri edhe pas vdekjes e sheh do thot shpirtin duke duke u ngjitur lart. Zoti i dhe më smiri. Atëherë pyetja radhës është kjo, thot një televizionist se nëse gjat namazit fars pra obligim për xhamatin është që të ofrohen njëri me tjetrin duke ofruar krahat në mënyrë që të mos lënë djallin për të qenë pengesë në namazin e tyre, thot si është puna atëherë me e, imamin ose prirësin e namazit, pasi i cili është i vetëm dhe nuk ka as anësh. anash. Më duket pak pyetje jo e natyrshme, megjithatë neve do të do të përgjigjemi themi se është e vërtet se kur njeri u falet apo njerëzit falen me gjemat, është e vërtet se -gjema, gjematit dhe thot gjatë raditje se safave, dhe thot reshtave, duhet kënë kujdes moslajnë hapsirë, Pra arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se në ato uh, safa në të cilat ka hapësirë dhe nuk afrohen besimtarë në mesvete, depërton shejtani dhe bën çytje do thot atyre falësve të namazit. Mirë po, ndodhë kjo edhe me imamin, i cili është, nuk është në radhitje safit, a është vetë, themi se imami është prisi i muslimanve, prisi ati gjemati, edhe prisë dhe a i prisi dhe të e ulhësh xhamatin dhe ai për kët fakt del përpara. Dhe nuk do thot se tash në kët rast konkret pse nuk ka njerëz afër, aty sh sh shejtani do thot do ta do ta rrethoj shumë lehtë. Do thot kjo është do thot vetëm nga aspekti logjik. Mirë Mirpo neve themi se në këtë form është radhitur edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe musliman në përgjithësi do thot deri në në kohët e sotme dhe është e sakt se kjo nuk ndodh do thot do të thotë nëse imami është vetëm nuk ndodh që shejtani të bëj të i bëj do të thotë sytje, çytje për këtë fakt se është vetëm dhe mund të mund të afrohet shumë lehtë. Do thotë kjo është vetëm një një perceptim do thotë shumë uh, konkret do thot i i i radhitjeve radhitjeve të safav dhe në këtë formë do thot nëse nëse fillojmë të vlerësojmë gjërat atëherë shumë aspekte na dalim do thot na dalin do thot shu, jo të drejta vetëm për, për shkak do thot të, të analogjive do thot të këtilla që mund t'i bëjmë prandaj themi se kjo analogji nuk është esakt. Zotë e saktë zoti e di më së miri mirë lexojmë pyetjen e radhës dhe kjo është pyetja thot a e ka vërtetuar në mënyrë të qartë të profeti Muhammed Paqja dhe mshira Allahu të qofë mbi të Se toka silët të rrëth Nuk e gzisan një citat në Kur'anin famlart Po as në hadithet e pegamberit Lavdrimi dhe paqja të qofë mbi të Se toka është e rumbullakët apo se toka sillet rreth diellit apo diçka e një vërtetim i këtil. Nuk është folur për këtë dhe thot drejt apo qartë në, në lidhje me këto aspekte. Ajo që aflitet në Kur'an është fakti se Zotim Adrishëm në Kur'anin i famnartë në surën jasin thot se gjdo trup qëllor leviz dhe thot në, në, në atmosfer dhe thot apo si qekat dhe thot në Kur'an dhe thot në noton dhe thot në, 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 në gjithësi do thot në bazë të asaj që Allahu i Madhërisht më ja ka caktuar, do thot në bazë të asaj e, lëvizje që Allahu i Madhërisht më ja ka ja ka caktuar. Kjo është e përmendur në Kur'an, kurse diçka më shumë nuk kemi të vërtetuar, do thot me me Kur'an apo me hadithet Allah, për blef, për e pejgamberit lavdrim dhe paqja qofshin mbi të. Allahu ju shpërblef pyetja radhës së kjo, thot një një teleshikues, cilat janë kriteret të e haditheve. Edhe pyetja, kjo pyetje është shumë e përzëshme. Tash kriteret e haditheve, themi se hadithet nuk janë të një të njëjë kategori, të një shkallë. Kemi hadith hadithe që janë shumë të sakta dhe të besueshme, dhe kemi hadithe që nuk janë të sakta mirë, por nuk arrin shkallën e besueshmërisë, sikurse hadithet të sakta, dhe kemi hadithe që janë të dobta. Dhe këto janë do të thotë tri lloje të haditheve në përgjithësi. Hadithe të dobta që nuk arrin shkallën e vërtetimit apo shkallën e besueshmërisë së tyre. Ëh, po në përgjithësi për të vërtetuar këto hadithe apo për të caktuar se cili hadith në cilin rang apo në cilën shkallë bën pjesë, atëherë kjo është domosdoshmë një shkencë e vetë e veçantë do thot në në fushën e terminologjisë do thotë të shkencës së hadithit dhe ka ulema dhe dietar edhe në të kaluarën po edhe të kohën bashkëkohor që mjerën do thotë me këtë fush dhe i studiojnë do thotë ato hadithe dhe i klasifikojmë varësisht prej prej studimit të cilën e bëjnë. Ë për mos u zgjeruar më shumë themi se vet hadithi i sakt i ka disa kushte që duhet të të plotësohen. Ato kushte janë pesë në përgjithësi dhe janë të përmendura ku thot do thot në as-sahihu huwa muttasal isnaduhu wa lam yushad aw yu'al yarwihi 'adlun dhabitun 'an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Pra kjo është në një formë do thot definicioni i hadithit të sakt hadithit sahi dhe është ai hadith i cili i plotson këto pesë kushte. Kushti i parë është që ai hadith që ta ket zinxhirin e transmetuesve të lidhur. Në kuptimin do thotë se ai hadith i cili transmetohet do thotë goj pas goje, ti do thotë i lidhur, mos të ketë shkëputje në nga njerëzit të cilët e kanë transmetuar atë hadith. Pastaj kushti tjetër është që hadithi do thotë ata njerëz të cilët e përcjellin atë hadith, transmetuesit e hadithit të jenë do thot njerëz do thot të drejtë në kuptimin do thot mos jen do thot mashtrues, mos jen gënjeshtar, do thot njihen do thot edhe shkencëtarët e hadithit do thot i studiojnë transmetuesit e hadithit edhe varësisht prej vlerësimeve që i japin, do thot edhe konsiderohet se ai njeri a, e ka plotsu kët kusht ai transmetues apo jo. Pastaj kushti i dytë, do thot kushti i dytë ishte që të jenë të drejtë. Dhe kushti i tretë është adopt, që personat e këtill të do të thotë të përpikt në atë që e, e transmetojnë. Për arsye se njeriu mund të jetë i drejtë dhe mos jetë qëllimi i tij gënjeshtra dhe të mashtroj, mirë po nuk është i përpikt në atë që e dëgjon. Ka mundësi me dëgju dhe me harru. Edhe edhe kjo do thotë vlerësohet nga shkencëtarët e hadithit se kush nga njerëzit i plotson e plotson këtë kusht. Dhe kushti i katërt është që hadithi mos jetë shadh në gjuhën arabe i thënë shadh, në kurse në në gjuhën shqipe është për qëllim ai hadith i cili transmetohet mos jet në kundërshti me hadithe tjera që janë më të sakta se ai, do thotë në domethënien e tyre apo edhe zinxhirt e transmetuesit, domon transmetuesit ti jenë do thotë mos jenë do thotë të kundërshtojnë në, në atë që e transmetojnë njerëz që janë shumë më të fortë apo shumë më më të më ma besnik se ata vet në atë që përcjellin. Dhe kushti i pesë i fundit është që hadithi mos ketë ndonjë ndonjë defekt i cili në shqisim të parë ndoshta nuk mund të kuptohet, mirë po gjatë studimit të hadithit, atëre mund të detektohë, dhe thot, aj, aj defekt në atë hadith. Si të qëtë kjo shumë e komplikua, komplikuar, komplikuar dhe thot, të, të sharuat, dhe për një shikuas të rëndam, dothat, ndoshta është e, e rënd të kuptohet, mirë po kjo është një fush e veçant në terminologjin e hadithit dhe ka njerëz, dhe thot që janë shkenstar në këtë fushë i studojnë këto hadithe dhe varësisht prej tyre do thotë edhe i vlerësojnë do thotë shkallën edhe vlefshmërinë e haditheve. Dhe kët nuk mund ta bëjë një njerëz i zakonshëm, madje nuk mund ta bëjë edhe një dietar i cili nuk është i, i në këtë shkenc ashtu ashtu siç duhet, prandaj është një një shkencë për cilën do thot vetëm disa njerëz të caktuar nga nga ummeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë arritur apo arrin do thot ja japin hakun edhe ti vlerësojnë hadithet ashtu siç duhet. Do sta vetëm sa për kuriozitet do thot ta ta informojm do thot shikuesit se në kohën bashkohore do thot në kohën që tani jetojmë ka qenë një një përparësi dhe një dhunti posaçërisht për për muslimanët apo për popullin shqiptar se në kohën bashkëkohore kanë qenë do të thotë tre dietar që janë njoftur do të thotë me epitetin muhadith do thot, të thotë të, njohur do të thotë dietar dhe shkenstar të hadithit do të thotë që e kanë pasur këtë epitet dhe kanë qenë do të thotë nga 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 shqiptarët për i tyre ka qenë eh, Imam Albani Muhammed Nasirudin Al-Albani ka qenë një E, e, bur i cili ka jetu, ndoshta shikues kanë dëgjuar për të, i cili ka prej ardhen nga Shkodra, por ka jetu në Siri dhe ka qenë një nga dietarët që me të vërtetë ka qenë do thot, kolos do thot, në në këtë fushë dhe ka qenë do thot, shumë shumë i, i përpikt në vlerësimin e haditheve dhe ka studime dhe shkrime të shumta për të cilat të botuara në libra të ndryshme në të cilat tash e tutje do thot dietarët përfitojnë prej vlerësimeve të këtij dietari të njohur edhe dietar ndoshta më eminent të të po do të thonë kohësh bashkëkohore. Pastaj është edhe një dietar tjetër i cili uh, gjithashtu ka qenë i njohur, ai ka qenë Abdul Kader Arnauti, i cili ka prejardhën prej, prej Kosovës prej istogut më për afërsisht, edhe ky ka qenë një prej dietarëve shumë të njohur, e ka vizituar Kosovën, do thotë disa herë, Dhe, eh, eh, në që i ti edhe, po, edhe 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 me prejardhen nga Shkodra dhe ky është do të thotë gjithashtu shkencëtar i kësaj fushë dhe para disa viteve ishte edhe musafir në Kosovë edhe kanë pasur rastin do të thotë ta dëgjojnë apo të prezantojnë në xhamit kur ku ai ka qenë do të thotë musafir. Zoti i dhe më smire. Allah ju shpërblef, për e tjera dhe së shkjo, thot një të rishikues, a e kryoj sotë njëri unë nga dheju kësaj toke, apo nga dheju i ndonjë toke tjetë nga sharimi i ajeteve ku flitet thot për krijimin e Ademit alayhi salatu wassalam atë kuptojmë se njeriu është krijuar nga toka e kësaj bote për faktin se Zoti i thot në Kur'anin famlart minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra Zoti i thot në këtë ajet thot prej ti është fjala prej asaj toke ju kemi krijuar në të do të ktheheni është fjala kur të vdesni varrosin në të u minha nukhrijukum taratan ukhra dhe prej saj do t'ju kthehem do t'ju ringjallemi edhe një herë dhe nga ky kuptim i këtij ajeti ë nën kuptojmë se njeriu është krijuar nga toka nga dheu i kësaj bote Zoti i dimë më së Atëherë pyet ja fundit për këtë emision, hoji nderuar është kjo. Profeti Ibrahim a kishte ndonjë fakt tjetër po ndër se duhet të prej të birin e tij Ismailin për qurban. <coughs> duhet ta kem parasysh se ëndrat e pejgamberve, kanë qenë ëndra të sakta. Me një fjalë do thotë, ëndrat e tyre nuk kanë qenë ëndra të zakonshme sikurse që i shohim ne njerëzit e rëndom. Pra, me një fjalë, pejgamberi pavarësisht kur ka qenë ai, do thot kur ka pa ëndër diçka, atë ajo ka qenë dëftim dhe shpallje nga Zoti i Madhreshëm. Për arsye se shejtani nuk ka pas mundësi ti ti bëj çytje me anë të ëndrës pejgamberit, po gjithashtu edhe ata vet nuk kanë për nuk kanë parë ëndra do thot të, të, natyrave si sikurse si i shohim ne. Prandaj ëndra të cilën e ka pa Ibrahim alayhis salam duke për ta therrur birin e tij Ismailin alayhi salatu wasalam ka sen një ëndër e komunikim nga Zoti i Madhreshëm. Edhe për kët Zoti i Madhreshëm Kur'ani famlar thot, tregon do thot Ibrahim alayhi salam kur i thot ja, bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur ma za tara. Kur Ibrahim alayhi i thot Ismailit, o birim, mu do thot jam duke parë në ëndër se duke të të prerë ty dhe qëfar thua ti në këtë ndër që po e shohë në unë, Atëra Ismaili e kupton se kjo ëndër nuk është diçka e thjeshtë, nuk është diçka që si mund ta sheh, do thotë vetë sikurse e shohin njerëzit e zakonshëm, mirë po kjo është do thotë një urdhër i Zotit Madhëreshëm. Prandaj edhe i thot Ismaili Adi, e, e, Ibrahimit alayhis o baba im, vepra atë për cilën po urdhrohesh është qëllën nga Zotë i madrëshëm. Pra ndaj, them, pa u zgjeru ma shumë, se kjo ndër, që e ka pa Ibrahim Alisan nuk ka qenë një ëndër e thjesht, mirë po ka qenë urdhër nga Zoti madrëshëm, shpalje nga Zoti plotfuqishëm, që ai ka, prete, nëma, ka dash ta të ashtu si që është urdhëruar. Zoti edhe mësë mirë. A hoqë, kjo ishte pra dhe pyetja fundit për këta emision, o um, më duhet ju falim ndëroj, që ko kohë e jeni aktiv në këta emision, duke ju dhe në kështu përgjigje gjitha pyetjeve që neve në arri në postën tonë elektronike. Allahu ju shpërblerë. Allah ju shpërbleft edhe juve për ftesën. Të ndëruar të lëshikuës, gjithashtu duhet ju falim ndëroj edhe juve që kopa pas kohë vazhdoni të nashkruani. Dua të informoj që pyetjet e tashmë janë të shumta dhe besa nuk po arrijmë të lexojmë për një emision. Dua të kemi edhe mirëkuptimin tuaj, mbase do u bie të presni pak, por në emisionet të radhës sigurisht do të jeni përgjigje për pyetjet tuaja. Deri e takimin ton të radhës, ju lënë për kujdeset e Allahut. Asalamu alaykum. Oh, oh, oh.